Fillimi i këtij viti ka qenë i suksesshëm për sa i përket punës në eksportin e mallrave në portin e Durrësit. Treguesit statistikor tregojnë se eksportet e mallrave i janë rritur krahasuar me të njëjtin periudhë të një viti më parë. Të dhënat e bëra publike nga vet APD bëjnë me dije se në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend, eksportet u rritën me vlerë monetare, duke u rritur ndjeshëm krahasuar me janarin e vitit 2021. Në janar të vitit 2022, eksportet e mallrave arrin vlerën 35 miliard lek, duke u rritur me 47.5% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë dhe 9.7% në krahasim me dhjetorin e vitit 2021, thot APD. Nga ana tjetër, kjo fundjavë me motë ka rikthyer aktivitetin e plot në sektorin e peshkimit, pasi prej ditësh kushtet ishin jo favorite. Në terminalin e peshkimit mësohet se ky sektor gjatë të premtes dhe të shtunës ka punuar me kapacitet të plotë.